Am kalzën drejt, që ka ndodhë kur i kanë marrë tonë të kompetenca? Kanë bërë ndryshime të menaxhmentit. Se cili person në nivelin e lartë, menaxhinar është ndru si pas simpative politike. Ajo në qitë militant politika të? Pa, asë një dyshim. Edhe sot janë qitë. Dhe sot Lidhukoja i ka ndryshime të fundit që i ka bërë Lidhukoja i ka të pozicionum në se cilin sektor menaxhiral njërës e vetë. Dhe kjo është dëpsia e cila po vazhdojnë atë belisatët dhe more. Êshtë një hape më parë që kjo duhet largohet. Ne konsiderojnë që mbrenda 2 vite me një menaxhim të mirë fill të njerëzve profesional, evazioni fiskal do të ulet në 25% në Kosovë.